10 prototipe ke, po se gjeti i gjo, vlla, nuk. Jo, më thash fushë me gotë. Nuk të rri byth. Medi, iku. 300 euro me. Thirreni pak, më. E ti e bërë se punë e mbylla live, po juna për Kozakun, për Metin, çik më bëj. Po jo, më i thashën atitër, i thashër, është na, janë të na kërku çunat prit, tha të presin 5 minuta se du me fol pak me ty. Tu bë kështu me bërë ato skemat e veta me këto makinat e leshit. Thirreni pak më çuna, më bërë, ka iku më bërë. Pirë, zamës. Gucci të na çu live në shoh. Jo, jo, më se prano Gucci nuk. Qa po ato shoh. Hapa lojën nuk e zak mos të mos na si. Erdhi Mos me. fut më valla rap kështu kot e Hap kot. lojën, hap lojën, mos Pranoj më njëri. Mo qa thon kështu njerëz aty e me Po a, ky kërkon gjuni, shef. gjuni njerëz, gjuni njerëz, a, o, të kësha zemër, gjuni njerëz, o, besha më vjen nati, gjuni be njerëz, gjuni, gjuni, mos fut si njerëz të palidhje. Gjuni, gjuni. Që mos. Ku jemi? no? Në shpe valla. Qa bëjmë, qa me bëjmë? Je kthy ke baza prapë? Pa të baza. Po pa ta mikset për në Dubai, e hapa biletën. Ama merr maili për një orë, u analu avioni. Po ç'do ti në Dubai në këtë moment tash? Po edhe se nuk ndodh asgjë, o, gjë vllai tan. Jo në rrena vlla. S'ka asgjë, vlla. Rena, rena, po si dihet asaj vlla, ti je në vendin më të sigurt. Arab shtëpia Rena nuk ka për... Imagjino me të rrok aty raketa, me dore 05. Po çuna, unë e mbylla live, po mbylla live. Çilbi, o koz. Kozak, më po çuna. O koz, olc. Me të rrok raketa në Dubai here 5 në Dorez. Ba biqit bishko në koz. Falesa të shko zhive, Kozak. Nesër i ka. E pe atë të Alex Vishës, e disa veta më kanë marrë në telefon. Po, nga që ka plas aty biu. Jo, po s'ka plas aty më pe kanë montu ata kopilet. E kanë montu, thu? Po si se ka montuar, Ka vlla. plas aty, më se s'ka plas, të kishte plas aty, rëp. Po jo, është aty afër shtëpisë Aleksit ka qenë një bombë, për shembull. Jo, po bombën ata e bën si Alex e ka hudh dorezën aty direkt. Nuk e di unë, po aty se unë e di zonën kur i Aleksi, kam qenë aty. Po, si ka rashur, si që kanë bë videon ata, se ata ja kanë bë videon sikur i ka plas në shtëpi më ata. Po janë në shtëpi. Po ai Peqinci, ku i ai Peqinci? Peqinci i pat ma herët 2000 veta mrena. Qa thua? Rob, isha do të ki Allini, isha do të Rob Medi ka ta na të vetat. Unë e njoh personalisht, ju që se njihni falni ku këtu kot. Ore, vera, nuk hyna, unë isha për gjumë, shumë nga po hyna me Kozakën dhe Metin. Ki fillu për parin? Kush është si me këtë Viktorin, Olto? Po ko, Peqinci. Jo, e po qashe. Ore, në kuzinë, në kuzinë, po ti bën të Ke, presion bën te Viktori. ka shajt Viktori Semin, kote për palidhje, më apet kote qajën tani në I bën të presion, o vlla. Live ishin, live ta. Kozja Live për live, ku ishin? Kush ishte live? Viktori, Peqinci, Respekt, respekt për ty e për Duks. edhe s'di kush ke. Respekt. A vllai? Po nuk, qyre vlla. Peqinci nuk bjen provokime. Nuk vaj, po ju në këtu je provokimin dhe patash. O vllai, po prandaj po më them që s'duhet me hy kështu. E peq është muhabeti, po, the mirë ik ashtu. Po bish, edhe me ne të puntate del në i vari kars ta prish. O, dikush është me nerva, o vlla, dhe t'jetë në qafë, o shok. Po ato nuk e futa në mrenda, se më nisi ftesë, s'du të që ta shanë në live-in tim, Olc. Kë? Kush? Viktori më nisi mu ftesë, për ato se pranova. Po s'kam problema, s'kam, po kur e di që e shan njerin, pse fusi që mrena, hiq, fare. O vlla, kur do me shaj diko, vlla, shaj e puntate shok, ç'pu ke ti që përzi mu tjetrin. Po jo, Pa sa do me tjetrin, shaj, shaj e shok. Bëj çfarë dush, ti vetën tënde do marrësh në qafë. Rëft veç vetes kemi dhënë Gold, i vetmi prej tan njerëzve që se njoh, kur se kam taku Semin dhe kur një kënd s'ma ka nisë mu, i kur se kam ditë edhe s'kam, se kam as follow, po nuk e pranoj vëlla me me ma shoh këtu hiç se s'kam qanë, pse? As nuk e njoh, as, as du me njoh, as du kojnë të pëti, ku gjej. O, o, Medo, është muhabet pa lidhje, vllai. Unë po du me shaj në njëri këtu, s'kam nevojë me let me ty me kozakun, vlla, dale shaj vetë aty për qef. Po fiks, të A kupton? Se Edhe këtu, Semi në bishë. Muhabeti është s'ja vlen vlla, tani këtu njerëzit me du me do vlla, me sa kam pa, unë këtu bëjnë gjithë si politikan, gjithë du me të vënë siklet, du me të fut para përgjegjësive, du me të bë muhabete kështu, a kupton gjest. E di. Ore të kërkon profe, e mora vesh o vlla, po thuj profe se këtë vit. Jo, jo, mos e bët profe, hiç. Nuk jam për lojë vlla, se unë e mbylla live-in. Po hyna për Kozakun edhe për Medin. Dhe mos e erdhi me me net me ne Nazar, jo vlla. Nuk jam, nuk jam për lojë tani e bush, s'jam për atë. Na për muhabet o çuna, nuk jena për lojë, rrim këtu. Na tu bë muhabet të punoj gallat me Medin se kur është Medi live unë kënaqem me Medin. Rroti jo ka të forta me Roshin. Me thon drejtën me Medin. Si i thash, si i thash Lugës atë ditë, si tha Lugë Medit, i tha, qa po ti, tha, qa bën TikTok? I thash, unë kjo është talkarist, i thash. Talkarist, jo, ti tha, talkarist është. Lugo hapte sytë, tha, qa thot kjo? Ky talkari, tu edhe ikën punë vetë, rri gjash muj s'vje pa fare, pastaj. Na ka, na ka, ma ka nisë ca foto, o, o, Olës. Kur ta jep trunin me të hynë live, ha? Nga jesë ta jep sy fare. Ja, ka mu, ka 3-4 muj se prej ki çfare. Si në metër? TikTok, një çfarë, nuk futemi që kur live. Qa thu? E di ku ka se e di ku ka sekretin TikTok. Qa të bërë në kozak, ti je këtu për, ti je ki showmani. O Medo, e di, e di ku e ka sekretin kë. Hmm. S'duhet hysh me adresën tate, se e zem hyke të ke mu, shkru mu ti, të them unë hajde, hajde, edhe të prishet me një herë, a kupto? Ose më thu ti mu, po, po, po do me dal nga TikTok, u hapi adresë falso, edhe rri shifit gjithë kot, që mos ta di kush je. Rëp, po, se s'kam falso, i që në jam aq Po, karë. po, mirë, mirë, Se mirë po, ka. po ashtu hy Kozaku për shembull unë, i them unë hajde Kozak vari ka e Po, çika. po, gjithë ma nisin live-in, kudo që shkoj. E, shumë mirë për thuajës. Jo, jo, jam me në i ve në olë, për shembull që hy veç me pak kodi sekond, të që Ta qojnë, mas me hy dikujt i ngela Unë kam mësuar stil tjetër tani, hyn live, po nuk e shtyp më u fut më ela, vetëm rri jashtë. Unë i shkruj nga lartë në herë, unë pa, pa të kesh duhet i adresës sa di kush e le. Po kodën e pa për shef. Dhe ka rob që, dhe ka rob që, që i zënë gjumi të na shiku. Po, po. Ata, kozak, ata të marrë për mi 40 herë në telefon. E pash më vdekshëm, kishë zënë gjumë. Edhe dikur u lodha ata të të marrë në telefon, më ba, Po dje kozaku, a e gjo djem, ka zonë gjumi të pa kozaku. Sa thuër? Sheiku me qenë mishe, e di çfarë loje do boshin o metu. E. Me të flet me gjumë live. Të me bo? Ti live me ne, më burë. E? A ishe live me ne? Jo, isha të ju pa ju, isha. Ke qenë rezarti peshin si sheiku, isha. Ka dhe rezarti, kur ja fut ca pompa bare, dhaj. Ku e takova rezartin? Para 4 ditëve takova në Prishtinë. Pse ishe në Prishtinë ti? Dy herë shkova për, për një javë. Aty ta thy kaj që ke letra, isha. Rëp, po. Dy herë kesh për javë, për kokë djalit. Një shkova në mëngjes, ojnë së mrina në 8 në mëngjes, u ktheva në 12 mbrëmje, mas nesit i ka prapë nga të dy u ktheva prapë në Zvicër. Unë me shku në Shqipëri duhet me bo... Shkoj një euro vetëm bileta pasaporta. Si ja rëp bileta. Ai, se sa lekë është bileta nga Spanja më në Po bileta të vajti ardhje edhe pasaporta që duhet me ndru. Ka e tjë. Sa, sa lek është bileta? Bileta po vajet, po, po, po e ka, po e, po e porosit e herë, më shpejt, e zë një javë para e që e lirë. Pastaj në verë janë shtrenjtë këtu, por se në dimër s'është shtrenjtë. Kur është verë është shtrenjtë. Po ti edhe kur shkojsh o Elsu, më sonë rrejnë 2-3 ditë, ti kja dy familje, ki gjithë. Po, po. Edhe së shkohet më o ti me të të drejtën. Nuk shkohet rrihet shumë, veç për, për njerëzit që kena se. Për vete kështë ne janë 10 vjet. Pa shku Mirë, hiç. mirë aty ku jeti. Pa i se Shqipëria të merr me vete. mo. Grëp me me vete. Jena impulsiva në moment, a kupton, na merr me vete situata. Edhe, edhe rëptën të mërzitin, o vlla, s'kom, pa lek. O, El sot në unë pyetje që Kozakon si është Alex Visha. Alex është i poshtë më zemër vlla, s'ka që. Po ko vllai, pa ja hongër Alexi pilafin të gjithëve nuk ikën ose vërse me. I kanë Alexi pa janë pilafin çuna. Pa me pilafi meti të jerë. Jo, jo, pilafin e të bogatit. Ka sot, s'ki, ka sot, ka s'ki s'ki fituar asnjë lek di sot. Hajde shive të ty. Sot s'e ki nxjerr ditë bogat. O Kozo, si është ai haveri i vogël? Ja, me rëfri, çfarë kisha nxjerr live. Kam flet gjuma vere, kam gdhi, jam kështu o vlla, në gjendje të fikët. Nuk e di, nuk e di denar akoma se ta di e diçka të Se bëj. nuk e di thua, a? Nuk e din or kat O tash. vllai, duket shu aty të lodër tani o vllai. Të thua. Po, Ta marrë pastaj, vetë, pastaj Denaro si plas trapi shumë më burse Denaro është e, e, Denaro më shumë do plakën, a kupton? Bejene, për, për bejen të Ku e vretën njeh ky, ai ku e njeh ai Kozakun, Kozakun tani të Muno, ka afro, ja, prit edhe ja 3-4 muaj, edhe shife ta kapi, bej ja mason në dorë, shi qa bo Denaro. Të thua, po jo se le. ai. Po qa bore, po Se qa le që tani. e. Ore, ore, ore Olc. Po Unë shoh beja do çunin marrim tim, bro, a masonin kupton? të flej këtu te dhoma i, te Unë dhoma shoh jo. çunin tim, po unë kap në i kalamua, i vjet direkt futet aty, fut, Ore Olc. futet mest. Nuk Ore do. Olc. I këtu, ja. Forës Ore Olc, dorë. atë që është problemi o vllai im. Dhe Beja, meti ka ty çuna. po, po unë treg, a tregova o Kozak. Djali im në fillim i madhi kur ka ardhur i vogli ka prit një muj, dy muj, tre muj dhe prit ke për më kthy ki shtëpi të vet o vlla. Me hik punë të vetë, e? Po në punë të vet o vlla, me kry punë ky. Kur e pa që ki s'po ik pi këtujt, e ka pi xhelozia. Po unë e të voglit nuk i jepsha rëndësi, jepsha vetëm të madhit. Se ai i vogël është bëj, s'kupto. Pa ai nuk e kupton, për ato ne vetëm të madhen e kapsha shoqiqa i blejsha lodra, ky kurse ky i vogël, ky nuk e kuptonte. Po. Ky dush me dhon Denaros dashni dhe vëmendje, kurse kur të bëhet ky për me dit, më Denaro e don e ka xhan e ka vëlla. S'bëhet Dush, fjalë. ti si babë dush me mësu djalin diku kur të bën, me mësu kur të rritet ky i vogli me dit, ma që kryet puna, po ti dush me dhon prej fillimit vetëm Denaros vëmendje. Po ja dhat vëmendje masonit. Denaro do të fusë plom ty edhe 2-3 vjet. Do marrësh punë ti Kozak. Do mbarojsh punë. Por e mu, be, o, Nazaro, s'ka si kalamajt, o vllai. Po qa thua, po është jetë tjetër o vllai. Është jo e shifni vetë, po po jetë tjetër o Kozak, çka thua. Ore, a di qa, a qa probleme ka pas ky Olc në fillim me Denaro? Olc, E, kur, a qa probleme ka pas Kozako me Denaron? Kur e kap ke bëja në krak i ka realiste me qa, mami, mami. Mos o karja pasha, mos, mos. Ishte xheloz. e. Ishe xhelos kari. Desa mësova, thash jo, të ta bëj është e mirë, kështu të Rëp ta bëj xheloz jam kështu. që do më shumë denaron Të beja. ta se bëj ashtu, të ta bëj edhe ja ku është tani sot. Po mirë Beia, ti ke qenë, ti ke qenë shumë e Kozak, ti e rrit rrugëve. Beia tani po e po e shijo çunën e shtëpisë. Shumë e shizë. Në rëp shtëpi. Po që ata mëm për ka pas katër kalamaj me orë që s'kanë pas faj, mos ti si na kanë rritë o burr. Ajo kohë atëherë ka qenë kohë e keqe, mos Ko hallesh o vllai. Veç Medi, veç Medi se njeh krizën, ja shifsha jetë. Ti është Jo, vetëm jo, ndaj vëlla, ju më rrit me çokoladë, me Nutella, Medi nuk e njeh Ka krizën, kërkon Mojsia. vllai, nuk A ta jam. marrim atë Mojsinë një herë. Jo, vëlla, po po shaj ti, ti që dyshoj. Mojsi. Jo, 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 shok, jo. po, jo. Rrije Kozak mos e kryu bythën me me gjethe fiku. Sa gacmoja e qikë. Po, a okay, gacmoje, po ku qa, po i ti je mësu me qa, trikar. Po rrije punë të atë Kozak. Se gacmoj me më shoh, o shoh. Po e Po ti e di tek qaj, situata ka kontrollin. Ajo është tani për momentin kar në krye, kar. Po s'është, është s'është Terezi tani e burr, thotë I love, po I love, këtë kapesh. Ore, jo. Bojna meme direkt, unë prandaj s'kam Mu qef jo, me me, ju, se me bojna mu meme. s'kapet të dha, ka dhënë besën. Kena dhënë besën të një tjetë. Po, se e keni dhënë besën, ju jeni të pa Jo, besë. jo, me rob shpije mu, mu ta jap me jetë se s'më sharë. Mu, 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 alo pjeti mu, mu, mu këtu, po mos na çaj karën. mo. Mu vllai kurrë në jetë. Të bëj prap mu, mu, mu. Olz. Veç sikur ky që i ka kushtet, kur kush i ka, ky me da do Ne, shpe. të pse se keni mua tek Leviz Çelën me e marrë ne me bokse, po se gjynafër. Po, pse ja pa ti thonë ky atëherë punën, mundësi, gjona, s'desh. Nuk nuk derdhe, po edhe nuk jam thonë Elvis Naçi dhe Kryqi Kuq. Për zotin, për zotin unë ta shoh edhe pak do t'i them Meti do met. Ata trasim Leviz Çelën në ti. Vit punoj aty ose hapi palestrën o Meto. Për kokë djalit kështë po të kallzoj, si mos ta gjej punën për një orë me fut. Meti, Të do me rob të gjetë. mi kofsha djali më legend. Po e kam të sigurt. o. Edhe ti e din. Të Leviz Çela komentoni, do me të ndihmu Meti, do me të ndihmu Meti. Për një orë të punësoj. Po valla kur s'don dikush, ai s'do ke me punu Po valla. tani më. Po Meto, ti është ta marrësh ta push. Po çfarë thotë jo shok kush i thot? E, po kush i thot Metit nga kushurit jo më. Po. E, bëhet boksier më thuaj e ti, Olta? Ja. Jo, po prit shkoj, sa të shkoj 40, se tani është 30. Sa i ka tani? 37. Jo, harro më, ka ik. Sa të shkoj 40. E, e pin ciga, e pin cigaren Olz. Jo më me rraf në i taksi mirë është ai. Ja, Qa ja. cigare, pja e për cigare slim, zvaj lesh. E, si behijes. Ej, me me rraf në i taksi dobët. Nuk specialist. po. Nuk nuk është për nuk është për boks. E rraf në një mosha 50 vjeç, o, s'ka 50. Faleminderit Kosovare. Ja, rrova se ka emrin mami këtij të burr. Po, Sabrije, Ja, s'ti që. Kosovare. Pse s'un po ta çoj be followin Kosovare? A si e të çuna? O uza, o, o, o i rrezikshëm. Baby, o nguete. Sabrije, Sabrije ka nëna ime këta. A e thirrë të çuna Klevisin. Good night. Si dhe net, vëlla. Ty nikët e kam shumë shok, tjetër net e kam të familjes. Është gjavllajn tan. Një punëtor shka është punëtor punon edhe Shqipëni. Po s'bohet fjalë. Po Arbër, komentoj pak e zëmë. A qa, qa më ka ra mund mend, o, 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 vëlla. Ti me di mu me fol, ti je në kry komplet. Po është berber, këta keshin, ha, po është kamarier, këta keshin. A është ma mirë me qenë berber, ja kamarier ja lyp, sikur pikari lartë, që i kesh. Po qa thua vllai se puna nuk o tu. Ki, ki qesh ata, faleminderit, ki qesh ata që i punojnë, a vetë është lyp. Po, Ka frikë kozako se e, do dhe ca ditë ti që që të qetësohesh. A do vi Klevis Çela ajo çuna? Kozak, a ke punu një, Kozak, du me të vetë diçka, për kokë, për kokë djalës, pas, a ke punu një herë një tane, me rrogë? Po. Ku? Në Itali. Kozaku, Kozaku ka punuar, por ka pas la tapete. Ah, faleminderit. Si që është, ngre kokën, ngre. Tu la tapeta qia. La tapeta Kozaku që janë. Funi fare, kjo është funi fare. Po pse është fundi fare? Atë më trego, pse është fundi fare? Nguet të mi. Me la tapeta, dhe gango dhe me la tapeta, s'shkon. A më pse, çka ka të punë të keqe? Po s'ka gjë më zemër vllai, po s'jam tipi unë me la Pse me tapeta. pasi firmë tapeta është Kozak, jo lek që po, po ja shi motra. Me parë firmë po, më, po me la tapeta është tjetër. Firmë pa me la tapeta, Jo, po, po, faleminderit, po, jo. e di ç'a duhet aty është, duhet me pas makineri, Po. gjë. Ne po flasim për punëtorin, jo për pronarin. Po, kozak, pa u që, pa Po kom punëtori punëtor, merr punëtor lekë shef. veta shumë. Ore, sa në ti karin që fola jo. 7000 euro i pat marrë atëherë, po 7. Bel shime privati ku me gën brother. Ja pat marrë të gjitha kështu keshe, por as i lloj kështu. Olc, A vllai? me rëp shtëpia anë do të po punëtor, po pa qenë punëtor s'u mbosh ti shef. Po çka kujton këta kujtojnë se të gjithë shefat kanë lind shefa. Po ku kar bosh shef o vëlla. Po po s'punove vlla, po si grave, muhabeti është se ti duhet punosh edhe të nisësh. Nesësh vizionin për të arritur i gjë më lart, i gjë më lart, avash avash. Unë dhe... Ki nuk ka punu kur Olz. Ki ka qenë prostitut në Milano, ne kam informata sekrete, ki u qitë bytë për para Olz. Mos i të kujt, am gjënë vlla. Mos i themi njeriu këtu? Jo. Unë kam edhe fotot këtij kur, kur u qiki para 10 vjetëve në Milano, në rrugë. Çuna mos i thoni njeriu të çuna. Po këtu janë gjëra sekrete. Ma i sekrete që të Këtu tjerë. maj, këtu maj për vete. Dhe ti Olz në gjallën të Jena të fol, jena të fol konfidencën, s'kena konfidencë. Tani jena sikur në WhatsApp, në gjë sa në standard kush. Po, Olz, ti ja ka hup mësuesin klasën e 5 virgjinitetin mbyll. Klasën e, e 6 e ka qitë drejtori dhe pastaj e ka nis me qina për shkollë. Kur i ka mush ki 17 vjet për 18 ka ikë në Milano, Behia ja ka ja ka falë një par toka, në 18 vjet kur i ka bo, dhe ky e ka qi bythën e ka bo llom, po i vjen turp garit. E di unë në media, gjithë gjithë, a kur, ja i di historinë këtij kurvës. Me të bune që e di këto. E ka pranu, thua. A ka, më vëlla, po jam ka me fakte gjana, të orës. A që ta di, Si edhe, si edhe në kozit, si, si edhe në catakët. a di, a di si di, si di, ki kari rrugicat në për, në për Milano, thua. Ku ka rejt kurvat. A di si, po patëm shku në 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 Milano, në, në dy tre pleqe, ej, Kozeta, Kozeta, dhe që kush janë këta? Jo, po ngatrojnë në emrin. O, vëlla, ky është, pff, mos raft ky në glu, o, ky është djali i keq, o, orës. Kur ikëm atëherë, kur ikëm në Saranda atëherë, Më thash i marr dy krevata, jo vëlla tha me i krevat. Thash mirë, kur mi kthej bythqiri byth natën. O me tha, kam ftohtë, tham po qa vëllai? Pederast më bythqiri. Si tha kam ftohtë, ë? Kam Do ftohtë. rre legeni rre, bro. Ashtu që e ka. Rre legeni rre. Që ka këtë shkërda dhe që e kera më gjumë. Rob më kapi 2 sekondër. Kur fola për kur fola për bythën, këtë i ka rënë 2 sekondë, ka rënë mendim, o ky, ah, deja vu, deja vu të bythës. Që e kozi që për kuj rëshket gjë kozi për shumë. Kozi një gjë dhe thëbi. Jo, sa e ngjova. Na e kanë net bre, dhe po të në kanë. Ja koz, edhe unë të të tregu për historinë e fundit këtë. O kozo, qa biznesi do hapi më kozo? Makina me qira. Ta hapi Kush merr për kush merr për ti makina, ka me qira, ka. Ty të vin ti fuzën dy Ata hapë, o kozo, ata hapë në i papë, kozo, ti shimra. A kozo? Ka di ikim për live-it, kësh bësë që. O kozak, Ore kurv, Në ma. s'di di e këtu, dil se ikëm, se s'do rrim këtu. Ja mos e u qova tani. si u qove? Ja dhe 5 minuta, sa ta trem pak. Ja, ja, është mendimet Milanos ki kurv, ha di unë. A rol të unë ja di këti. Koza, a mon men kur ma ktheve bythën, tha me tha, më mbulot dhe se më duket, tha mi tha fryma mbyth. Apo po ja fut në një vizë, kozak. Ja më rob shi. Po i ke të gjumë, apo ke? Hajde na qave të karën qipsha da do blim pillë, të i këta. Të që nga karë, oj. Ja, ti, Jo, se u qova, budal. kozak, a do hapim muzikë, kozak. Në rob shpije, pra, Olsa. Gjemi toka ne afër me Gjëmërë. shumë periferi. Gjë ma që A të të fusin mbaj. këtë Mos- shpresa ka, thë, Hiq ajo mos më. fot kon, o vlla. Okej, hape lërë. Olc. Olc vlla. Të vish nga dhe, shumë shpejt. Vlla shumë më vjen keq që më dhon, po me këto as as në xhami as as në kishë nuk shkoj. Se kozaku për, për menaxher është i mirë. po. Pa qa di kozaku s'di me, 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 me frimose me ne vetë, po ikër olc për mos na ha barkun. Po pse, o kozak, pse se kështë majti pa për kozak? Si se kësha majtë, po kujt i thu me eti të për. Ore olc. Ore olc mos ma ha barkun, duhet të kishte me firmose me ne vetë. Me eti të të marrim i këtu. Po, se- Olc u bë me bu. U bo bytha këti, imagjino lyp skari, Ue, me ta Dini ditën Jashari, lyp, ai gjuj Luan, më. gjo gjo. Me Dini Jashari, o Kozak, Ta, Luan, Kozak, Luan. Zoki po luan, U çu, u çu, el me u Dini. çu kari, këshyrë, këshyrë. Sa i përmena Luan. Ka Luan se për të ku vjen Jo, Luan. jo, ja përmend dhe amin, Elmedin Jashari, për atë u çu. Ajo mapa e përmeni Elmedin Jasharin. A është djali mirë, ata kena shok. Edhe hoqë du me thonë diçka. A di qa vje mu keq, këzë. Olc, Po pse e ke blok? më? Olc, Ha, bre, ha, bre. a më jep një përgjigje. Po, Imagjino, je lyps TikToku dhe je lypsi më i famshëm TikTokut. E myt here dyshin, here treshin e dorezën. I myt. po. Edhe u bo lypsi me pas dadën në shtëpi. Po, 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 vllai, po i datën e pagume me një orë TikTok. Po që thëm lypsi me dadë? Ajo në TikTok është zemër, dada është një minutë. U e maju vlla. Datë është një minutë, po dhe shef. Që ja kush u bo me dadë. A se me i to Kozaku i dato. Po Kozak, se mos qosh në herë natën, i shkoll datës ke dhoma. I ka ndodhë, më ka shuj dado për dje. Ha? Mm. Do bësh burg për Filipinezë. Qunin e tretë, olë, po thaj. Dato më e famshme në Shqipëri me. A kush ka bo, a u qova iku? Dhe gjumë. Po, E njerëz, a boni këtë follow ku jeni anë t'ja arris në 166.000. A boni Në këtë vërtet, po ne çik follow të gjithë që jeni të rreth e sha. Ma boni vetëm këtë ka një follow. Veç ma boni këtë ka një follow t'ja arris. Ma boni këtë ka një, bravo. Bravo, ju zot. Ja se i shoh kush më bën follow. Arial, Arlen, Kabeb, Fa, Hali. Unë du dhe 700 veta që t'i bëj 100, Mas ti arris unë të ikim të ti. 125. Bravo, bravo, bravo. Shu, shurt, Bisha, Norris, Bestim. E, bravo. Njerëz këtë ka, këtë, këtë ka një, këtë, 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 këtë bashkë. Ti arrisim 166.000. Këtë, këtë bashkë, këtë bashkë, këtë bashkë ka një. Bledi. No, no, njerëz këtë, jeni 700 veta më vlla, këtë ka, ka, ka një follow. E dhash, nuk lypi lek. O, Olc, do i kish verës në Shqipëni? Dash zoti, po. Aty në Shpan në Shpani e keni kohën, e keni të mirë, vlla ju. Po, E dhe mos ma luni Elmedini këtu. Kaj ka një follow njerëz. Elmedini kena verë, sho. Më që mendimi, më çfarë mendimi ke për Kozakun, ma bëzqyri më i madh në tokën shqiptare. Mendimi se ndrojnë për atë karë. Çfarë mendimi ke për Kozakun? Rajca, për hap dritarën, o vlla, ja për thirë çunat më futëm, ja kisha ashtu bo. Habe tri, ose të hapi kjo dritare, ose ti. Po Kozak, a futim të ti në dritare? O Kozak. Kjo është, kjo është një gjumë, o vllai. Ka ik, ka ik të dado. Jo, është këtu është. Kozak. O Kozak. Kozak, Ja futi gjumë, vërtet është. të ta behije. Habe lojën, Kozi. Kozak. Qërë sa, si mund me flajt njeri me, me rop në life, o, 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 o. Pa, aq e për hera parë, se pastaj mama s'bo më për shtypje. Po? Po të zuni herë, s'ta më kare, pastaj. Ja, zemën. A e mbyllim, Olës? Ki qenë ka karë. Një luan marrë tani me dhe di si bëhet, o të tak. Qohet. No le motër lua. O kozak. O koz. Për ta thirrë Behien shpejt. Vëllës. Po se dja është qutë. Jo, e sa të njërë gjysë ka fletë të Behien. Po s'është ke shtëpia Behies, është është shtëpi është shtëpi tjetër. Të shtëpia re që ka. Po ke shtëpia re, jo? E flatit të Behien. O, o, sa pe, a, o, se fut, bën, bën e grup, ha të dalim. Ha, se kjo është karë, ha të dalim për këtu. Po çfarë të bëjmë?